Zonja, çfarë ndodhi me zotrinë që ishte e pirë? Thjesht ishte e pirë, donte të tyte, e nxorëm jashtë, dorë. Arriti sa herë me drunë dorë, por tentuar të përzej votuesin. Vetëm një herë ka pi drunë, s'pat ndonjë problem. Tentoi hyjtu brenda. Po. Domethënë s'pat problem, erdhi policia. S'pat probleme, erdhi policia, vazhdo punën vetë, iku. Thjesht nga pia. Si po jesh votimi? Shumë mirë, në rregull. S'kemi pas probleme. Vazhdon problemet, qetësia absolute. Mund të mbar deri në fund. Faleminderit.